Esselamu Aleykum ve Rahmetullah. Edhe një natë e Ramazanit, edhe një natë e bekuar. Në këtë natë po dëshirojmë bashkërisht të flasim në lidhje me pikën e ditë të hadithit të pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam që shtatë kategori i mbulon Allahu me hijen e Ashuras, ditën e kiametit. Kategoria e dytë të nderuar vëllezër dhe motra është një i ri i cili apo një ere e cila është lidhur për xhamin Allahu xhaleshanhu dhe qëndron gjithmonë lidhur në te. Ai rritet në te, ai ka vizituar non-stop, ai vazhdon të jetë, ai kryen jetën e tij të përditshme, por zemra e tij është lidhur me xhamin. E pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thënë, kur të shihni një njerëz që është i lidhur për xhamin, dëshmoni për të se ka iman. Po ju bëj për hajër edhe juve këtë imanin tuaj, Zoti ju ruajt. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.